70 vjetori Kino Studios. Pa ata që nuk e din ku është, është Ministria e Kulturës dhe ish Kino Studio, ati ku të blokojnë makinën dhe pagun gjobat. Por, ka dhe një zgjidhje për këtë. Mund të marrin autobuzin kombinat Kino Studio dhe nesër për shkak të festivalit, do të kaloj edhe tek instalacioni reja, pra në bulevard, ku mund të marrin kushdo që mund të gjejë justifikimin që i duket larg për të ardhur atje. Nuk lejohet kjo justifikim. Nuk është justifikim absolutisht dhe mund të vijë ta shijojë aktivitetin gjithë ditës. Gjithë bori para ministrisë, sheshi madh, është shumë simpatik ai vendi. Dhe ka disa skena të ndryshme, duke quajtur jo skenë vetëm skenë fizike podin, domethënë, por çdo vend do të kthehet në një skenë, çdo kënd i oborrit të Ministrisë Kulturës dhe ka disiplina të ndryshme, si gjithmonë, ka vizuale, ka muzikë, ka workshope të ndryshme, ka një murale që do të ndodhi tek arkivi qendror shtetror i filmit. Okej. Cili është filmi parë shqiptar? Tana? Pix, ajo do t'jetë muralja. Po, të keni përshtypjen që jam këtu ignoranti pa përgatitur. Jo, more, thjesht për bëj interaktive, se u duk kështu shumë e losur duke folur me të mundë. Promovohet, shkemë Tana, na lën. Ka. E di pse e di që është Tana, se zakonisht çdo fjalë kryq atë pyet. Okej, gjithsesi, të gjithave, është një film që është bërë, edhe pse nuk ishte buxhetin e duhur të asaj kohe, kanë qenë vetë qytetarët që kanë investuar për të realizuar filmin, duke dhënë me qeran thonjza, pra duke huazuar veshjet e tyre, duke bujtur artistët edhe stafin në shtëpitë e tyre. Kështu që është... Këtë nuk e dija për Tanën. Po, që nuk ta kërkojnë për fjalkryqe këtë pjesë. Po të bisedosh me vajzat me stafin fantastik të arkivit të shtetit, filmit, patjetër që t'japin edhe këtë informacion. Dhe ishte një nga arsyet sepse ne bashkë me Franco vendosim që t'ishte ky imazh aty. Dhe në fakt në atë lagje nuk ka murale. Franco është ai që ka të street artin më të famshëm të dy fëmijëve me flamurë Shqipëri dhe Kosovë. Po. Bën pikturat nëpër qytet, dhe ajo është një lagje që nuk ka këtë prekjen me ngjyra kaq shumë. Dramatike si lagje. Prandaj ne duhet japim pak ngjyra, do të ketë aktivitete që do të glojnë gjatë gjithë ditës, domethënë siç përmenda, duhet paraditja është e fokusuar kryesisht tek fëmijët edhe tek familja, ka aktivitete që do të vizatojnë ndoshta edhe në tokë me shkumës. Fëmijët, kemi një workshop ose një shit puntori për të realizuar kostume të bazuara në filozofinë e Bauhausit, bazuar në figura gjeometrike, në monumentet e kulturës. Imagjino të veshësh një monument kulture. Do e përpiqemi ta shohim nesër se imagjinata na çeton pak. Ka performancë me kostumografi gjatë gjithë ditës. Ka bazuar edhe në kulturën aziatike të largët për ne, që nuk është shumë e prekur. Janë maska që ka realizuar vetë studentët të Universitetit të Arteve. Sushin tekst. Të dielën. Të dielën. Të shtunën art. Okej. Kështu që po tani trego pak këta artistë janë të një gjeneratë caktuar, ka një përzierje gjeneratash? Është përzierje. Nuk janë artistë rruge në termin që ata performojnë çdo ditë në rrugë, apo që njohin gjinie vetëm nga rruga. Jo, absolutisht jo. Është ideja që ata bëhen bashkë për një kauzë caktuar, pra duke promovuar monumentet e kulturës, trashëgiminë kulturore, historinë, arkitekturën etj., duke promovuar veten, dhe nga ana tjetër funksionon si një lloj rezidence artistësh, cilët njihen me njëri tjetrin dhe mund të prodhojnë gjëra të reja, ndoshta gjatë aktivitetit, po ndoshta edhe më vonë. Pra ata bëhen ortak si tuash me njëri tjetrin. Ka artistë shqiptarë të huaj, kemi dy artistë polakë që vinë nga Polonia, sigurisht se janë polakë. Po mund të thuaj qytetin për të bërë. Një artist, një është nga Varshava, do të thënë është bashkëpunim Festivali Artistëve të Rrugës, është pjesë e Most Music, një projekt i financuar nga Creative Europe, dhe kemi një shkëmbim me një festival në Katowice, në Poloni, dhe ne çuam dy artistë shqiptarë që performuan atje në festivalin e tyre dhe presim dy artistë polakë që të performojnë festivalin ton. I kena shku nga kanal. Qoka. Jo, në kuptimin e mirë edhe për të shkëmbyer anën, edhe eksperiencen, edhe anën kulturore, po dhe për të bërë një lloj eksperimenti, si thua, por nga ana tjetër edhe për të promovuar Shqipërinë, sepse duhet të kuptojmë që polakët vinë që vinë këtu na duan. Patjetër, jo vetëm, ne mund të kemi edhe artistë të tjerë edhe vitet e kaluara kemi pas dhe artistë tjerë të ftuar të huaj në edicionin e parë. Do të jetë interaktiv ky edicion, pra njerëzit mund të përfshihen dhe të bëjnë diçka. Patjetër,
prandaj përmenda ka punëtori, ka kemi Lindin dhe Venerën që do të performojnë live sigurisht, kemi DJ të ndryshëm që do të performojnë, ka karikaturë, ka pirografi që është me djegje. Kështu që ka performanca të ndryshme, është një social game që vjen besoj as ti sa ke provuar se si ishte reja kur u organizua si aktivitet. Është krijuar nga Eno Goxha, nga një graphic designer, dhe është lojë interaktive quhet Ripong, sepse ti mund të luash me atë celularin tënd që gjithimi bërë aq të varur, mund të luash në një ekran të madh, duke edhe dialoguar me kundërshtarin tënd, duke bërë duelin e lojës. Edhe shumë interesante se si teknologjia Counter-Strike me çarat që bënim në internet. Pasharje.